Që falenderojemi veçantë shkon për modelet e Grace Models që prezantojnë gjithmonë shumë bukur veshjet tuaja. Pata shumë probleme mënyrën që prezentoj ke veshje, nuk do ke që është shumë jo rahat në veshje, për kundër faktit që veshje u shumë e rahat, shme s'ka pas kur gjithë që me majtë shumë ngrime. Po më duket që ka pas pak probleme vetë besim, se u kënë me qatë shprehje i ka prezentu krit veshjet më herë, që më ka pëngu shumë, është dokë si kur po s'filojnë me zorë. Veshjet e mija, nuk jem veshje për krejt, edhe ma si s'jom veshje për krejt, duhet mi vesh njerëz të veçantë. Elda te, pro kam peqen që tash si dhe mos ekstrem. Ma ka prezentu veshën njërën ma den të mëshme. Se besë që në të njën a kish mujt me pull off që që ka pull off Elda. Qëllimi im për këtë veshë ka qenë që me mujtë me u veshë për shambull ditën, me ma pak aksesorë, me u veshë natën, ngramje, me një takim ose me një darkë. Kom të është me po një veshë që mënët me u përshtajt me aksesorë, po mënët me u përdorë në shumë okazionë. Mua dhe janë pëlqeu shumë, kisha edhe pamin në durë, për edhe gjatësi, edhe prezentoj veshën time shumë një. Para qa shumë ma fillit gjdo veshja dhe qa shumë bukur e nëzirë që Sarën të ishe përgëzoj për gjdo sanë. Ja përfaqësoj shumë mirë Alvara veshën time, për vetë faktin se ishte dhe me taka dhe nuk je komode shumë. Me atë lloj veshje, të ecësh me taka, nuk është se një komoditet kush e di si çfarë. Është një çikë sikletshme, po e kaloj super. Sfilat, do me thënë shef që gabime që bëhën, që normal nuk i shef që në skisë, sepse nuk e parashikon do të veshën e përmbyllu me qepje me prerje. Gjithë sfilat besoj për mendimin tim, unë të paksën, me bënë akoma dhe më të fort për të ecë edhe ardhme. Më pëlqen shumë me ndërthurja, dhe më thënë edhe pjesa e kopsëve që bënë thyrjen. Edhe kambalet, dhe më thënë edhe detaj që rapëve. E kisha në mendjen time gjatë gjithë kohës, dhe më thënë e dija qëfar doja. Kjo veshë ishte totalisht stilim.